Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit! Afrona Dika ka qenë një personazh shumë i përfolur kohëve të fundit, kjo pas ndarjes nga këngëtari i njohur Blero. Mirë po edhe pas ndarjes, Afrona ka vazhduar të jetë shumë aktive në rrjetet sociale me postime të shumta. Ajo ka publikuar disa foto nga palestra ku edhe ka ekspozuar forma trupore. Afrona Dika pas ndarjes nga Blero është aktivizuar në jetën e saj personale duke u kujdesur për pamjen e saj.